Kontrole i lartë i shtetit ka zonë prokurori i shkretari në Komisionit të Prokurimit Publik, Gentian Keri, se bashku me dy antarë të këti institucioni. Kontrole i lartë i shtetit ka konstatuar se 7 vendime të këti një komisioni i kanë si dhe vendit një dëmë ekonomik për rreth 229 milion lekësh. Si pas kontrolit të lartë të shtetit, Komisioni Prokurimit Publik ka vendosur me patë drejt kualifikimin dhe shpallin fitues të operatorve ekonomik të skualifikuar dhe skualifikimin me patë drejt të disa operatorve ekonomik të shpallur si fitues në procedurat e prokurimit. Për tre nga këtu vendime, Kontrolli Lartë i Shtetit ka vendosur të kalzoj penalisht ish kretaj në Komisionit Gëntian Keri, dy ish antarë të Komisionit me inicialet SK dhe JH, si dhe dy antarë aktual me inicialet LG dhe HB. Vendimet kanë të bëjnë me blerje barë në gjaku dhe organet formuese e gjakut për nevoja spitalore blejit të pesë furgonave të blinduar të përdorur dhe mirëmbajtje bazuar në performans të segmenteve rrugore tiran në drojshë romanat dhe plepa ura e farkës. Në vendimit e mësipërme, Komisioni Prokurimit Publik ka shpërfilur në mënyrë flagrante dokumentacionin bashklidhur ankesave të operatorve ekonomik, duke konkluduar në mënyrë të pa argumentuar në kualifikimin dhe skualifikimin e tyre. Kjo e konfirmuar në një rast edhe nga vendimarja gjukatas administrative tiranë.